Nga 21 pediatër sa kishte kujdesi parsor në krye qytet para 7 vjetësh, tani numron vetëm 7 sosh. Nga shtatori, numri i këtyre profesionistëve do të bije në 5, shkak është pensionimi. Ndërkohë, rekrutim të këtij profili nuk ka për arsye të konceptit të mjekësisë familjare që ka Kosova dhe nuk parashë posedimin e pediatrëve në sektorin primar. Ndaj qendra kryesore e mjekësisë familjare me qëllim të vetëdijësimit dhe informimit së fundmi ka nisur rekomandimin për prindërit që fillimisht fëmijët e tyre t'i dërgojnë tek mjeku familjar. Shumicën prej tyre mund t'i zgjedhë edhe mjeku familjar, andaj nuk është e domosdoshme se secili fëmijë të vijë direkt në pediatri, për shkak se kjo është rregulluar me ligj dhe nuk kemi kapacitete për të gjitha ato kërkesat të cilat janë. Vetëse edhe ata të cilët nuk e përfillin kët, nuk kthehen mbrapsht. Normalisht pas një problem se cili fëmijë ose se cili prind që sjell fëmijën edhe pa udhëzim të pediatrit do të kontrollohet fëmia. Megjithatë, prindrit më të udhës së shohin që vizitat mjekësore për të vegjëlit t'i bëjnë direkt tek specialisti i fëmijëve. Ndjem më rahat te pediatri më ardh. Profesioni vet tregon që ma nin veten te pediatri më lajmëru, tani nëse është nevoja më shku te mjeku familjar. Aktualisht që KMF-ja në Prishtinë ka 120 mjek familjar.